Δεν τα είχε το μόστι μπάι ακόμα το εμοσιόνετ αρτίστ βετάν το νερούαρ έμρατε τσίλβε γιάνκτουν κτο ζάρφ ον πάει χαβ ζάρφιν μήχερ. Φυτούες ισμίμιτ κουλτ 2005 ως τακτόρι Δρυσίμ Τζέπα. Zotin Dritim Gjepa të ngjitet në skenë. Urime, urime. Faleminderit zonjës Pelingu, prej cilës prej dorës saj që marr këtë çmim. Unë thjesht do doja të falenderoja, të respektoja natyrisht ato pjesëtar, atë mas artistësh krijues të jurive, pra të gjithë jurive, të cilët ishin pro që ky çmim të vinte në këtë dorë. Faleminderit. Faleminderit dhe urime. Do zbresi bashkë të ekran. Po, po, mund të zbresni bashkë. Faleminderit, zonja Pelingu. Ju faleminderit. Faleminderit. Urime.